Ndërkohë që në këto momente po shohim se si deputetët e Partisë Demokratike po tentojnë që të hynë në kuvend, jemi me pamje të drejtë për drejta. Kjo përpasoi pasi një pjesë e tyre janë përjashtuar nga Komisioni Etikës për shkak të rregullores që sipas tyre kanë thyer. Ndërkohë që në këto momente e kemi kolegun Kelment Baçi. Kelment, të përshëndes sërish. Nuk e di nëse më dëgjon këtë herë. Përshëndetje Klevisa. Po, çfarë po ndodh? Po shumë deputetë që po tentojnë të hyjnë në kuvend. Po, ashtu si kurse ka ndodhur edhe në herët e kaluara, janë deputetë Partisë Demokratike të cilët po tentojnë të futen në seancë ku mbahet, ku do zhvillohet pra seanca parlamentare brenda godinës, por që në këto momente nuk po lejohen nga garda. Arsyetimi i gardës është që ka një vendim të sekretariatit të etikës për ndalimin e këtyre deputetëve të cilët janë përjashtuar nga sekretariati i etikës me një afat 10 ditor dhe më pak, por që ata nuk lejohet në bazë të atij vendimi të jenë pjesë e seancës së sotme, ndërsa nga tjetër deputetët e konsiderojnë këtë vendim antikushtetues dhe së dyti deputetët e përjashtuar së fundmi, pra 6 deputetët do të prezantojnë dhe do të dorëzojnë kërkesën për ankimimin e vendimit të sekretariatit duke kërkuar kështu edhe heqjen e dënimit të tyre, por që nga ana e gardës nuk po lejohen përsëri të futen. Të lutem Keli, mund të afrohesh që të dëgjojmë edhe komentet e tyre, çfarë po ndodh në këtë moment, pra në këtë konfrontim të lehtë, le të themi, në minutat e para të protestës së ditës së sotme. Mund të shkosh më afër? Në fakt, Klevisa, kjo është vendi ku është caktuar që të jemi pjesë e raportimit të drejtë për drejtë për mediat, për shkak se në hyrjet të godinës ku zhvillohet seanca parlamentare është e ndaluar që të ketë gazetar dhe operator. Për këtë arsye, ne do të shoqërojmë gjatë gjithë situatën që do të ndodhë atje, por nga këndi ku ndodhemi për pra nga ky moment, pra nga këndi ku jemi tani aktualisht, ndërkohë që ka një bisedë mes deputetëve të Partisë Demokratike dhe anëtarëve të Gardës së Republikës.